Me kryerjen e vaksinimit shpresojmë të arrijmë një situatë më pozitive në sezonin turistik, shprehet kështu drejtori i turizmit në Bashkinë Shkodër Gentian Mema, i cili flet për përgatitjet e sezonit turistik. Situata aktuale nuk ka shumë ndryshim nga situata që kemi pasur edhe vitin e kaluar. Ne shpresojmë që me vaksinimet që po kryen në gjithë Evropën, edhe në Shqipëri, të krijojmë një situatë më pozitive për sa i përket turizmit për sezonin 2021. Sepse sezoni i kaluar ka qenë një sezon i vakët me shumë pak turista në krahasim me vitet e tjera, sidomos turistat nga Europa kanë qenë shumë të pakt. Megjithatë ka pasur më shumë udhëtime brenda Shqipërisë, kemi pasur flukse turistësh nga qytetet e tjera të Shqipërisë në drejt destinacioneve turistike të Shkodrës, të cilat kanë bërë të mundur që të paktën bizneset e sektorit të turizmit në zonën e Shkodrës të arrinë të mbijetojnë ndaj kësaj krize të pandemisë së COVID-19. Ndërkohë djegi në një biznesin e qafthore, Mema konsideron një ngjarje që shkakton frikë tek investitorët e huaj. Kemi ndjekur me shqetësim ngjarjen që ka ndodhur në zonën e qafthores, djegje në një biznesi të rëndësishëm të turizmit në atë zonë. Është një ngjarje që ne e kemi përsjellë me shqetësim, për faktin se është shkakton frikë, po themi, mes investitorëve të huaj. Në një moment kur Shqipëria ka gjithnjë më shumë nevojë për investime të huaja direkte, ndodh një ngjarje e tillë e cila shërben si frenues pikërisht për këto investime të huaja, kështu që instancat përkatëse duhet veprojnë më një herë në mënyrë që fenomene të tilla të mos të përsëriten, sepse janë një dëmtim jashtëzakonshëm i imazhit për territorin e Shkodrës. Mema shpreson ritme më të lartë të vaksinimit në vendin tonë në mënyrë që sezoni turistik të jetë sa më i lehtësuar.